Në lidhje me Body Challenge, Ledjana Prenga flet lirshëm. Viti 2023 për mua do të jetë një vit komplet ndryshe pasi kam shumë synime që kam për të realizuar të cilat lidhen me Body Challenge. Ju uroj vit të mbarë dhe gëzuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kështu kemi mësuar edhe se çfarë objektiva është ka vendosur Ledjana Prenga për këtë vit të ri përsa i përket trajnimeve të saj online dhe për më tepër për Body Challenge për të ndryshuar trupin tuaj në një periudhë kohore shumë të shkurtër dhe me ushqime mjaft të shëndetshme. Oh,